Durrësi rimëkëmbet pas tragjedisë me 51 viktima, ndez dritat festive. Qyteti i Durrësit po kërkon t'i kthehet normaliteti të paktën në pjesët e padëmtuara të tij. Në disa pjesë të qytetit janë ndezur dritat e festës në mënyrë që të harohet sadopak dhimbja e ditëve të fundit. Në sheshin qendror të qytetit, por edhe në rrugët ku ndodhen pallatet e dëmtuara nga lëkundjet e tokës, bashkia është përpjekur t'i japë gjallëri qytetit. Thank you.